Mbizhvillime që e presin vendin ton në politikën e jashtme, në praktikën e zgjedhjeve presidenciale dhe parlamentare të cilat do të vijojnë. Bashkë në studio do të flasim sonde me Muhamed Alilin, ish kryetari i Këshillit të Diplomatëve dhe ambasador. Mirë se vini në Alcat. Mirë se u gje, faleminderit për ftesën. Dua të flasim pak për atë që ishte dje lajm i kontinentit evropian dhe i vetë Bashkimit Evropian, ishte drita e jeshile që i dha Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës Kosovës, megjithatë qasja e Maqedonisë si këtu si në rajon u pa pak me sy kritik në aspektin diplomatik dhe politik, për shkak të mos prezencës të njërit prej deputeteve që është antarja asaj asambleje, edhe pse vota e tij ishte e parëndësishme, çfarë nuk kupton kjo? Unë kam qenë deputet në Këshillin e Evropës dhe e di se pra forsit çka nuk kupton kjo. Kjo nuk kupton se deputeti i cili është antar i Këshillit të Evropës mund të ketë pas në një pengesë familjare dhe s'ka shku. Mund të ketë qenë në Strasburg dhe s'ka marrë pjesë. Mund të jetë në një porosi e partisë të ti që të mos shkoj. Të gjitha këto variantët, derisa nuk i ka sqaruar vetë kandidati, janë të mundshme. Para disa vitesh, ne patëm një rast ku dy deputete shqiptare nuk morën pjesë në seancë të Këshillit Asamblesë Parlamentare të Këshillit Evropës, njëna prej Maqedonisë dhe njëna prej Shqipërisë, po ashtu, kur u debatu për Kosovën, edhe ajo nuk u bë një problem kush e di sa. Megjithatë, duke marrë parasysh se numri i deputetëve që votuan për pranimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, ishte aq i madh sa që edhe intenca e tij, po që se të këtë qenë qëllim keqe, nuk pat në një efekt që të pengoj këtë. A obligohet përfaqësuesi që është në atë asamblej, nga shteti jonë, nga parlamenti jonë, a obligohet të pasqyron atje qëndrimin e shtetit dhe qëndrimin e kuvendit nga i cili shkon atje? Jo, aja atje është i obliguar që të tregoj qëndrimit e ti vetaneke. Për asy se deputetet atje punojnë në grupe deputetesh si pas partive tyre politike. Ndo një partije është pjesë partive populore, ndo njëna pjesë partive socialiste, kështu që deputeti, përveç partijës e ti që e ka për detyrë të informoj, nuk është i obliguar të merë qëndrim shtetëror. Aja është qëndrim vetanak edhe i partijës të cilës i përket. Dua pra të flasim për fushatën presidenciale, më shumë se asnjëherë më parë po bisedohet për rëndësinë e diplomacisë dhe peshën që do ta ketë presidenti i ardhshëm në diplomaci. Është folur për rishqirtimin e kandidatëve, është folur për tërheqjen e disa ambasadorëve nga vende të ndryshme, si diplomat dhe si ish ambasador, si e vlerësoni faktin që në fushatë zgjedhore për pikë politike ta themi kushtimisht keq përdoret edhe diplomacia. Diplomacia është pjesë e angazhimeve të presidentit shtetit, edhe ai është i obliguar t'i tregojë qëndrimet e tij, apo që se zgjidhet si president. Në këtë rastin tonë, disa kandidatë për president hapën platformën e tyre se do të merren me rikthimin e disa ambasadorëve për të cilët ata nuk kanë mendim pozitiv se kanë kontribuar mirë, ose në të ardhmen nuk do të dërgojnë kandidat për ambasador, po që se nuk i plësejnë të gjitha kriteret që i parashef ligji për punë të jashme. Por gjithsesi se kjo mendoj se është më tepër propagandë parazgjedhore, sepse praktika e tregon të kundërtën. Unë kam pasur rast në zgjedhjet e shkuara që të biseduaj me një kandidat për president, i cili premton të gu, male dhe fusha, por ja, kur u bë president, asë një fjali qoftë kundërshtuese, qoftë negative, nuk e dha për asë një kandidat që ushtron të detyre në ambasadorit, edhe pse të tilë kishin mjaftë që nuk i kishin përmbushur kërkesat. Kështu që unë fare pak i besoj asaj se po që se ndo njëri zgjidhet për president, a i do të vazhdoj të veproj kryesisht në kornizat e ligjit për punë të jashme dhe nuk do të shikoj ndikimet partijake. Nuk i besoj këtyre teorive.
Duke parë fjalorin e kandidatëve për president, disa prej tyre nuk kanë gurruar që të përdorin dhe lidhjet e tyre diplomatike me BE-n, me SBA-t, që t'i përdorin në fushat. A është kjo keshpërdorimi atyre koneksioneve që ata i kanë krijuar në pozicionin shtetëror dhe jo në pozicionin personal? Ajo është një e drejtë legjitime, çdo kujt që biografinë e tij ta paraqes para zgjedhjeve në mënyrë ashtu siç donaj. Dikush, për shembull, krenohet me atë se ja ka një të ardhme në të kaluar të bujshme diplomatike dhe ai edhe meriton të zgjidhet. Dikush krenohet me veti të tjera, nuk është asnjë farë keqpërdorimi, por ja, rasti i ka dhënë dikujt që të bëjë një karrierë të pastër diplomatike, edhe është punë e zgjedhësit për kënd do të votoj, sepse karriera diplomatike është një segment, dhe gjyshmëria partijake është një segment tjetër, edhe parashtrimi i platformave vetanake është krejt një gjë tjetër, dhe opinioni i zgjedhës është ajo që është meritoria dhe që vendosën situatat e caktuara. Por tash ka zgjedhës që vendimin e tyre dhe ta marin bazë të një përvoje diplomatike, ka disa tjerët që ta marim pas një përvoje profesionale në punë, marrëdhënie me fëmijët, marrëdhënie me partitë politike. Kështu që këto janë gjëra relative deri në çastin e zgjedhjes së kandidatit. Po flitet më shumë se kur nga kandidatë të caktuar, e posaçërisht nga bloku politik Maqedonas, për abrogimin e disa marrëveshjeve bilaterale dhe marrëveshjeve me garanci ndërkombëtare, çfarë Kosovë dëmi diplomatik do të pasonte shteti në rast se do të kishte një tentativë për abrogimin e tyre, jo abrogimin si fakt të kryer, po të paktën një tentativë. Ajo është një mënyrë që të kënaqet opinioni publik, i cili e përkrah një ide të tillë. Kemi të plasuar për shembull idet e kandidatëve të VMRO-s, edhe të Lëvizjes, po që se u jepet rasti të zgjidhet president, do të merren me anulimin e disa marrëveshjeve ndërshtetënore. Unë konsideroj se kjo është e pamundshme për shumë arsye, për arsye se ka marrëveshje bilaterale të cilat i aprovon kuvendi i shtetit. Në atë rast që marrëveshja bilaterale është aprovuar nga kuvendi i shtetit, ajo është e pamundur, sepse palët, kur hynë në besh bisedime, në fund, vinë në përfundim, a do të aprovohet ajo marrëveshje bilaterale në parlament, apo jo. Po që se aprovohet në parlament, aty nuk ka diskutim fare, përse se ajo palë që do të tentoj të prishje këtë, do të i bartë edhe konsekuencat. Por, po që se ka ndonjë marrëveshje bilaterale, ku shkruan se ndonjë palë ka të drejtën që të rikthen vendimin e marrjes, ajo është pajtimi i dy palëve. Por pa pajtim të dy palëve, një gjë e tillë është e pamundur. Duke parë zhvillimet në rajon, në Ballkanin Perëndimor, por edhe më gjerë, në kontinentin evropian, çfarë sfida e presin, sfida diplomatike e presin presidentin e ardhshëm të Maqedonisë së Veriut? Presidenti arshëm, si pas kushtetutës, ka disa të drejta ceremoniale, të cilat nuk ndikojnë aq shumë në zhvillimet politike në vend, edhe në marrëdhënie ndërkombëtare. Por, unë jam i mendimit se duhet bërë përpjekje që në disa segmente të forcohet roli i presidentit, sepse është shumë e pakuptimshme që Maqedonia ka një parlament, jo vetëm tash, kemi prej 90 këndej, i cili nuk mund të shpërndahet, po mund vetëm të vetë shpërndahet me vendimin e gjithë deputetëve. Nuk ka një autoritet i cili do të konsideroje se tash është momentin për shkak të shumë gjereve të pasukseshme të shpërndahet parlamenti, që është detyre presidenti shtetin disa shtete. E dyta, e drejta e vetës e presidentit është shumë ceremoniale, sepse ai ka të drejtë të refuzoj një propozim ligj, të votuar tashmë në parlament,
Por me të drejtë që deputetët të rikthejnë atë votim edhe një herë në parlament e të sjellin pa e pyetur vetë presidentin. Do të thotë vendimi i tij nuk është ekzekutiv, është parandalues, megjithatë konsideroj se që të kemi një demokraci efikase ku edhe presidenti i shtetit do ta ketë rolin e tij në vendimtar në sjelljen e ligjeve, duhet që ky mekanizëm të jetë i fuqishëm në mënyrë që ligjin për së dyti të njëjtin ligj. Të njëjtin ligj me përmbajtje tjetër mund të aprovojnë deputetët, por duke marrë parasysh sugjerimet që i ka dhënë presidenti për mos votimin atij ligji. Kjo është një pengesë këtu te na, sepse faktikisht ndodhin gjëra ku presidenti ka vetëm një vlerë ceremoniale. E kthej ligjin, por deputetët kanë drejt mës 2 javë, 3 javë, sa është koha, të rikthejnë atë ligjë, po me atë përmbajtje, duke mos e pyetur presidentin e shtetit. Përveç mënyrës së zgjedhjes së presidentit në kuvend, në kuadër të ndryshimeve kushtetuese, ajo që flitet nga të gjithë kandidatët, po edhe nga partitë politike, është fati i ndryshimeve kushtetuese, zgjidhja e problemit me Bullgarinë dhe heqja e Ngërçit për hapjen ose marrjen e datave për negociata. Formati i kaluar parlamentar nuk pati fuqinë politike dhe guximin për ta bërë një veprim të tillë. A prisni që kjo të tejkalohet nga përbërja e re parlamentare që do të vinë pavarësisht numrave se kush do të jetë formuesi i shumicës së re? Kësaj çështje i ka dhënë shumë rëndësi partitë e koalicionit qeveritar, duke munduar që fajin e disa mos sukseseve të ja hudhin vetëm një partije politike. Është fakt i pamohshëm se VMRO-ja e ka kundërshtuar votimin e kushtetutës për arsyet e saj, të cilat ajo i konsideron se nuk bëjmë ndryshime kushtetuese sipas diktatit bullgar. Kjo është një vërtet, po e vërteta më e madhe është se nga gjitha institucionet botërore dhe evropiane, pika më e atakueshme është se Maqedonia është zhytur në krim dhe korrupsion. Atë ka thënë Freedom House, atë ka thënë BE-ja, atë kanë thënë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kemi ministrin që u theq integrimit evropiane, ai e ka caktuar vetë veten për koordinator nacional për integrimin evropiane, pastaj ka caktuar një kandidatë të bashkëqeverisjes. E nuk ka caktuar asë një intelektual, asë një ekspert pavarur, asë një shoqatje veritare, asë një struktur integruese të partive politike opozitare. Edhe kanë dashur të qojnë punën vetë si u shkujtuar, edhe në fund kërkojnë edhe ata të marën përgjësi, të votojnë për diçka ata nuk dinë. Edhe këtu nuk mund të fajsojmë në krye këputë, ja, ne i kemi bërë gjertë gjithë kohës këto ndryshimet. Kemi hyrë në NATO, kemi hyrë këtu, ju jeni shkaktarët e gjithë, nuk në keni lënë të hyjmë këtu edhe atje. Kjo është absurd edhe është pa justifikueshme. Faleminderit për kohën tuaj, Nalcat. Faleminderit në ftesën.